Software Foundation Europe ka fuqizuar njerëz të përdorin teknologjinë në një mënyrë të vetë përcaktuar dhe në liri që nga viti 2001. Në fillim, kjo ishte me interes vetëm për disa njerëz. Sot është shqetësimi për hapur, sepse digitalizimi po hyn gjithnjë më shumë në jetën e njerëzve, nëpër kompani, organizata dhe administrata publike. Ajo ndikon gjithnjë më shumë në mjedisin ton personal dhe shoqërinë në tërsi. Fuqia e softuerit po rritet gjithashtu, të dhëna personale mund të rrjedhin. Softueri mund të përcaktojë se çfarë na lejohet ose nuk na lejohet të bëjmë. Mund të na bëjë të humbasim lirinë tonë apo edhe jetën tonë. Kjo është arsyeja pse ne mbrojmë për kufizimin e fuqisë së softuerit të mbyllur dhe në vend të kësaj, shpërndarjen e fuqisë përmes softuerit të lirë, i njohur gjithashtu si software me kod burimi të hapur. Shumë njerëz e njohin softuerin e lirë si programe dhe aplikacione të dobishme. Por ideja pas ti është shumë më e madhe dhe i ka rezistuar kohës. Ai ka mundësuar sisteme që janë shtylla kurrizore e botës sonë digjitale. Dallimi midis softuerit të lirë dhe atit të mbyllur në pronësi është se softueri i lirë gjithmonë na jep katër të drejta. Çdo person mund të përdor lirisht, studioj, shpërndaj dhe të përmirësoj softuerin. Nëse softueri zhvillohet me licencë të lirë, atëherë çdo kush mund ta përdorë atë pa kufizime, në çdo kohë dhe vend. Megjithse kodi burimor mund të lexohet nga kushdo, kjo lejon më shumë transparencë dhe mund të ketë më shumë siguri. Njerëzit mund të punojnë së bashku për tej kufijve për probleme që prekin njerëzimin. Ata mund të ndajnë softuerin, të diskutojnë dhe ta përmirësojnë atë kolektivisht. Kjo ide ka ekzistuar për shumë dekada dhe lëvizja ka vazhduar të rritet edhe të zhvillohet. Numri i njerëzve që përdorin softuerin e lirë po rritet dhe ata po bëhen gjithnjë më të ndryshëm. Dhe për ta bërë procesin e formimit të teknologjisë më gjithëpërfshirës, ne duhet të rrisim respektin ton për njëri tjetrin. Ne duam që softueri i lirë të fuqizojë të gjithë njerëzit në botë për të hartuar teknologjinë së bashku në një mjedis të vetë përcaktuar dhe për të rritur pjesëmarrjen demokratike në epokën digjitale. Në të njëjtën kohë, ne si lëvizje nuk duhet të humbasim fokusin në vlerat tona thelbësore. Të përdorim, studiojmë, ndajmë, përmirësojmë. Për të gjithë. Me qëra fjala, edhe kjo video është krijuar me software të lirë.